Shefi i emisionit të Odi Rodrik Lover ka takuar sot liderin e opozitës Sali Berisha për të diskutuar me të procesin zgjedhor të 14 majit. Takimi zgjati rreth 1 orë dhe opozita i përcolli Odirit shqetësimet e saj në lidhje me procesin zgjedhor, duke nisur nga përdorimi i burimeve shtetërore në favor të Partisë Socialiste tek lista e zgjedhësve dhe ndryshimi i qendrës së votimit për 1.2 milion zgjedhës. Vendosmërinë e Partisë Demokratike për të quhur përpara proces elektoral siç e ka shpallur para shqiptarëve. Mendoj se zonja Glover ishte tek ne në një takim për të informuar mbi pikpamjet, faktet dhe zhvillimet sipas Partisë Demokratike të këtyre zgjedhjeve në Shqipëri. Unë them se ishim bashkë me ekipin e saj, siç e pati ju. Unë them se ne paraqitëm të gjithë problematikën që e konsiderojmë shumë transishme për një proces zgjedhor. Gjatë bisedës me tavorin në dukje problemin e shpërdorimit të fondeve publike dhe përdorimin e administratës për fushatën e partisë në pushtet, ndava me zonjën Glover shqetësimin lidhur me listat e zgjedhjeve dhe qëndrimet e Ministrisë së Brendshme dhe KQZ-s, të cilat kanë krijuar problematika lidhur me ndryshimin e qëllimshëm të tyre për të krijuar paqartësi tek zgjedhësit, duke shkelur ligjin dhe praktikën e konsoliduar 20-vjeçare për to. Nga ana tjetër, Meta ka kritikuar KQZ, e cila sipas tij është treguar e njëanshme e po krijon tensione dhe konflikte të panevojshme. Gjithashtu ndava me të shqetësimin për shpërdorimin flagrant të fondeve financiare publike, përdorimin e administratës publike dhe infrastrukturës e logjistikës shtetërore për fushatën e partisë në pushtet, duke dhunuar kodin zgjedhor dhe çdo ligj tjetër. Në vizova qëndrimin e njëanshëm të KQZ-s, e cila me vendimet dhe qëndrimet e saj nuk po kontribon për mbajtjen e zgjedhjeve me standarde, por përkundrazi po dëmton standardet dhe po krijon tensione dhe konflikte të panevojshme që kanë ndikim në ecurin para dhe pas zgjedhor.